e ka bërë atë kombin më të varfër dhe nuk ishte i till. Ky monizëm nuk ka të ndalur. Aferat e të mërshme të dirams janë unike në bot, pasi ka vjedhur 420 milion euro me firmën e tij për ndërmarrjen e tij të djegësve dhe mbyll djegësin e Elbasanit me skapin e tij, vërshullet i tërbur për të vjedhë 1 milion metër katror tokë me një sipërmarrje shumë shpejt do njihi me dokumenta falso. 60% të aksionerve janë thjesht Edi Rama Lulzim Brava. Dhe mafios rreth tyre, ndaj dhe emrat nuk thuhen, nuk shqiptohen, dhe po i organizojnë dursit e Shqipëris vjedhjen më të tmerrshme që ata që ai ka njohur në histori. Po ne do i dalim Zot, ne nuk do pranojmë kur, nuk do pajtohemi. Edi Rama është një armik i betur i parlamentarizmit. Unë u them shqiptarve sot se nuk ka kryeministër në planet, as dhe Idi Amin që rrifte ministrat e kabinetit në mbledhjet qeverie. Diktator.